Pasi Izraeli era de acord për ndërprerjen e operacioneve të tij ushtarake për 4 orë në ditë në Gaza, të cilat do të njoftoj 3 orë para fillimit të tyre në disa zona specifike, si dhe për gjatë korridoreve humanitare. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken u shpreh sot nga New Delhi i Indis, se është arritur një lloj përparimi për sa i përket mbrojtjes së civilëve palestinez, por që ende nevojitet shumë më tepër për të bërë, për të minimizuar vdekjet e civilëve dhe për të furnizuar ata me ndihmë humanitare. Vlerësojmë faktin se Izraeli njoftoi ndërprerjet 4 orëshe të operacioneve. Këto hapa do të shpëtojnë jetë dhe do të mundësojnë dorëzimin e më shumë ndihmave tek palestinezët. Në të njëjtën kohë, nevojitet ende shumë më tepër për të bërë për mbrojtjen e civilëve, si dhe për të garantuar se ata do të marrin ndihmat humanitare. Shumë e shumë palestinezë janë vrarë, shumë e shumë kanë vuajtur gjatë këtyre javëve të fundit. Përgjatë 9 ditëve të fundit, Blinken ndërmori një tur maraton vizitash në 8 vende ku përfshihen Izraeli, Bregu i Pushtuar Perëndimor, Jordania, Iraku, Turqia, Japonia dhe Korea e Jugut, në fokus të të cilave ishte kriza në Lindjen e Mesme. Në Turqi, ndërkohë me homologun e tij Hakan Fidan, Blinken ishte dakordsuar për shtimin e ndihmave humanitare për Gazën. Presidenti turk Recep Tayyip Erdogan tha sot se gjatë takimit me Fidan, Blinken kishte treguar një përqasje pozitive ndaj propozimit turk për dërgimin në Gaza të deri në 500 kamionëve me ndihmë në ditë.